me thonë të drejtën, për jam nuk jam i kënaqur për rezultatin. Sepse mendoj që kishim mundësi më shumë për ta fituar në ndeshjen sesa kundërshtari. Dhe një tre pikësh i marr këtu do na çonte shumë siguri brenda skuadrës dhe por ne do e kemi këtë siguri, sepse ne me të vërtet nuk fituam ndeshjen sot, po ishim në ekuilibër gjatë gjithë kohës, ku një kundërshtar si Flamurtari që i ka shënuar gjitha skuadrave gol, nuk na vuri në vështirësi. Në vështirësi na vuri, po nuk na krijoi raste të pastra për shënim. Kjo është shumë e rëndësishme dhe i falenderoj futbollistat për atë që dhanë në fushën e lojës. Sa Safi është një lojtar çonë tyk. Po ti. Unë i referohem grupit që kam dhe i referohem lojtarëve të veçantë, pra nuk ishte vetëm Safi, ishte edhe Çelaj që u aktivizuan, lojtarë të rinj, por ata kanë më shumë ditë stërvitje se pjesa tjetër e grupit, sepse kanë qenë në organik edhe në ndeshjen e Laçit, kanë dhënë kontribut në ndeshjen e Laçit dhe meritoshin minuta në këtë takim. Një lojtarët që kanë ardhur rishta, si Sulmusi, si një mesfushor që ka ardhur nga Rusia, duan kohën e tyre që të përshtaten me grupin dhe duhet parë dhe kondicionin që ata kanë për të bashkuar skuadrës, duhet nezin motorat, që t'i bashkohen skuadrës sa më mirë, sepse ne duhet i japim të gjithëve mundësinë për të luajtur futboll, sidomos djemve të rinj.